Një grupër më shumë se 400 psikologësh kanë lajmëruar ditën e nesër me një protestë pranë zyrës së urdhrit të psikologut për të mësuar më shumë në lidhje me këtë protestë dhe arsyet e organizimit të saj. Unë do të kem në një bisedë në këto momente nëpërmjet lidhje Skype një prej organizatorëve që është njëkohësisht edhe pjesë e urdhrit, psikologen Adelina Pietra. Zoja Pietra, të përshëndes nga MCN. Përshëndetje dhe juve, mirëmbrëma. Zoja Pietra, cila është arsye që ju nesër do të protestoni para zyrës së urdhrit të psikologut, kur ju vetë pretendoni se nëpërmjet mbledhjes së 27 janarit e keni shkarkuar kryetaren Valbona Treska nga detyra? Protesta nesërme është një reagim simbolik qytetar për të tërhequr vëmendjen Këshillit Kombëtar pranë urdhrit të psikologut, që të njohë pikërisht asamblejnë e datës 27 janar. Dhe të ndërmarr hapat sipas statusit të urdhrit psikologut. Pra është thjesht një mesazh për t'i rikujtuar të zbatojnë detyrën. E qartë. Nga ana juaj, zonja Treska, dhe juristit të zyrës është pretenduar se asambleja e mbledhur nga ju nuk është legjitime. Dhe fakti që asnjë institucion nuk ka reaguar në mbrojtje të kërkesave tuaja, a mos i jep të drejtë urdhrit të psikologut? Ju rikujtoj që urdhri i psikologut është një entitet i pavarur nga institucionet, që që ne nuk kemi pritur reagime nga institucionet të këtë fazë. I vetëm reagim që presim është nga Këshilli Kombëtar. Zonja Treska është në paligjshmëri nëse nga data 27 janar, ku është bërë shkarkimi më një hershëm nga asambleja, e cila është organi më i lartë vendimtarës pranë urdhrit psikologut, bën deklarata apo hapa publik. Ndërsa zoti juristi i urdhrit psikologut i rikujtoi detyrën, i cili është jurist i urdhrit psikologut dhe jo jurist personal i askujt brenda urdhrit të psikologut. Ne presim që antarët e këshillit, ku ka përfaqësues dhe nga 4 ministri, të zbatojnë detyrën e tyre, e cila është brenda 10 ditëve, pra deri të mërkurë me 14 shkurt, të mbledhin këshillin dhe të shpallin hapjen e zgjedhjeve për presidentin e ri, si dhe vendin vakant të një antari këshilli i cili ka dhënë tërheqjen. Zonja Pietra, ju kërkoni largimin e zonjës Treska, cili është garancia në fakt që me largimin e saj vjen zgjedhja, pasi ashtu si grupimi juaj edhe një tjetër grupim do të mbetet i pakënaqur? Ne nuk po kërkojmë largimin e zonjës Treska, flasim... zonja Treska është shkarkuar. Jo, flasim për ata, flasim për ata që mbështesin zonjën Treska. Në këtë pikë jemi një asamble që ka vendosur shkarkimin e saj me njëherëshëm dhe kërkojmë zgjedhjet e reja për kryetarin e ri të urdhrit të psikologut. Besoj se kushdo që do vi më pas ka mësuar nga çdo gjë që ka ndodhur në këtë periudhë, nga ankesat, ka qenë një dëgjues e mirë dhe do jetë i aftë të zbatojë statusin e urdhrit psikologut. Kjo është e vetmja gjë që po kërkojmë. Po, po në fakt... Dhe kemi besim të kushdo që vjen më pas. Cilat janë hapat pra që zonja Treska duhet largohet nga drejtimi i urdhrit pasi ju thoni që edhe asambleja ka qenë legjitime? Po patjetër. Aktualisht urdhri psikologut është pa një president. Ne po presim të reagojë zyrtarisht antarët e Këshillit Kombëtar të urdhrit psikologut. Sipas statusit të psikologut, ku brenda 10 ditëve duhet të mbledhen dhe të vendosin antarin më të vjetër të Këshillit, presidenti përkohshëm, deri në zgjedhjet e reja që duhet të jenë brenda 30 ditëve nga momenti i shpalljes së shkarkimit të zonjës së presidentes së urdhrit. Pra ky është i vetmi hap që po presim dhe protesta nesër me lidhet pikërisht me këtë, për të kërkuar dhe njëherë vëmendje antarëve të Këshillit të zbatojnë detyrën dhe statusin e urdhrit psikologu. E qartë. Mirë, a mendoni se duke qenë të përçarmes ju qytetarët me cilët ju punoni do të mund të marrin cilësinë e duhur të shërbimit? Më lejonit ju konfirmoj që është hera parë që gjithë psikologët janë shumë të bashkuar, as pak të përqarë. Na ka bashkuar i njëti qëllim këtë rallë, që është pikërisht ajo çfarë ne punojmë me klientët tanë në momentin kur shikojmë padrejtësi, si ndaj nesh personalisht, por edhe ndaj kolegëve tanë, detyra jonë është të reagojmë. Të njëjtën gjë që u mësojmë edhe klientëve tanë, të reagojnë kur shikojmë padrejtësi. Cilësia jonë e shërbimit absolutisht është e garantuar, siç e kemi faktuar në çdo event, në tërmet, në pandemi, apo çdo situatë tjetër që është përballur Shqipëria, ne jemi në krye detyrës, por ama kur ka padrejtësi, është edhe detyra jonë të reagojmë. Duke qenë se ju thatë që të gjithë psikologët pra janë të gjithë bashkë, në opinionin tuaj, sa prej tyre do të paraqiten nesër në protestë?
Nesër do jetë një protestë simbolike, që do përshkallëzohet një protestë e dytë, nëse ne nuk marrim përgjigjen që po kërkojmë. Flas për masivitetin. Pra nesër do jetë simbolike. Jo, nesër do jetë simbolike. Nuk e kemi kërkuar të zhvillohet e madhe, do jetë simbolike me përfaqësues të qyteteve sa më afër Tiranës. Nëse të mërkurë me datë 14, antarët e këshillit nuk do bëjnë hapat e duhur që takon të bëjnë, atëherë protesta e dytë që pritet të ndodhë do jetë shumë më madhe nga gjithë psikologët. Aktualisht jemi mbi 1000 psikolog që jemi me të njëjtin mendim dhe qëllim. Mirë, por në fakt, duke qenë se zonja Treska nuk e një asamblen tuaj, mendoni se ajo do të zëvendësohet me një protest simbolike? Do të ndryshoj qëndrimin e saj pra? Protesta e nesërme nuk është për zonjën Treska. Protesta e nesërme është një mesazh për antarët e Këshillit Kombëtar. Ne nuk kemi president aktualisht. Kështu që nuk po bëjmë asgjë kundra Treskës. Aktualisht nuk është zonja Treska funksionare e Urdhrit Psikologut. Dhe diçka tjetër, cilat janë hapat që do të ndërmerrni më tej? Keni menduar të bojkotoni punën për të pasur një reagim? Jo, absolutisht, asnjë psikolog nuk e bojkoton punën. Hapat në vazhdim do jenë hapat ligjor ndaj antarëve të Këshillit, nëse nuk zbatojnë detyrën për cilën janë votuar dhe janë aty ku janë sot. A do ketë hapa konkret ligjor më pas? Po, dhe më konkretisht, a mund të na bënë ditur se cilat do të jenë këto hapa ligjor? Për mosveprim, me dashje ose pa dashje nga antarët e Këshillit kundrejt asamblesë që është organi më i lartë vendimarrës pranë Urdhrit Psikologut. Dhe lidhur pra me këtë problematik, ju çfarë parashikoni që të ndodhë në vijim? Shpresojmë që antarët e Këshillit të zbatojnë detyrën për cilën janë votuar nga vetë antarët e asamblesë. Kjo është shpresa jonë, të dëgjojnë pasi të ngrihen kaq psikolog. Nuk është diçka e vogël, pra nuk është një grupim i thjesht, po janë binimi psikolog tashmë që janë bashkuar kauzës që ne të dëgjohemi, të respektohemi, të vendoset miratimi dhe njohja asamblesë së datës 27 janar dhe çdo ndryshimi që është bërë në statusin e Urdhrit Psikologut dhe të shpallen zgjedhjet për kandidatin e ri të presidentit. Kushdo qoftë është i mirëpritur, mjafton të zbatojë rregullat dhe ligjet e Urdhrit Psikologut. Ndërkaq, a mund të na e bëni të qartë se si mund të na e vërtetoni që janë mbi 1000 apo 1000 psikolog kur marr parasysh faktin që në asamble ka qenë një numër më i vogël? Patjetër. Thirrja në asamble se ka bërë 1/3 dhe këtë e kemi faktuar me video para 2-3 ditësh, hapur për çdo antar të asamblesë dhe Këshillit të Urdhrit Psikologut, ku në video është faktuar 1 me 1 çdo emër që kanë nënshkruar. Dhe vetë antarët kanë konfirmuar që unë e kam firmosur këtë dokument për të rritin asamblesë. Çka e konkretisht, sa kanë nënshkruar, sa psikolog? Kanë nënshkruar mbi 550 psikolog thirrjen e asamblesë. Po. Thirrjen e parë që kemi bërë. Më vonë janë bashkuar dhe të tjerë sigurisht. Po për ndryshimin e Këshillit dhe të gjithë hapat e tjerë strukturore? 1/3. Mjafton 1/3 për thirrur asamblen. Në asamblen mund marrë pjesë kush të dëshiroj, pra nuk janë të detyrueshëm të marrin pjesë 550 apo 600 psikolog, sepse njihet asambleja me pjesëmarrjen e thjeshtë, numrit të thjeshtë që ka brenda, dhe atë ditë ne kemi bërë ndryshime statutore si dhe propozuar shkarkimi me njëherë shumë i presidentit dhe është votuar me njëherë po aty. Që si pas regullave dhe statusit të vetur dhe të psikologut, çdo gjë është brenda regullave dhe ligjeve që ne kemi funksionuar sa vite. Ndërkaq, brenda këtyre regullave, pra kur ju pretendoni që asambleja ka qenë legjitime, pse nuk ka pasur një reagim nga Ministria e Drejtësisë? Sepse ne jemi të pavarur. Në Ministria e Drejtësisë besoj të reagoj pasi të kalojnë dhe këto afatet që janë të statusit, pra 10 ditë që antarët e Këshillit të marrin një vendim zyrtar, 30 ditë që të bëhen zgjedhjet e reja. Nëse Këshilli Kombëtar nuk merr një vendim zyrtar dhe nuk një hapat e asamblesë që është organi më i lartë, atëherë do procedohet me hapat e tjerë që janë të natyrës ligjore dhe besoj që atë zë për të folur çdo ministri që lidhet me çështjen tonë. Por po presim 4 antarët e ministrive që janë përfaqësues pranë antarëve të Këshillit të Psikologut, zbatojnë detyrën e tyre dhe rolin që kanë si përfaqësues të ministrive. Të mërkurë me datë 14 shkurt.
Zonja Petra, unë do shpresoj që çështja juaj të marrë zgjidhje, të falenderoj bisedën dhe të uroj punë të mbarë. Faleminderit shumë, faleminderit.